Ervis Berberi ish drejtori i autoritetit rrugor shqiptar që u arrestua një dit më parë për korupcion dhe pastrim parash në shtëpim bante miliona lek, kur prokurorët e bkh BKHs kanë shkuar në shtëpin e ti për kontrol, kanë gjetur dhe sekuestruar 20 milion lek kesh, piktura mira e euroshe, një laptop, usë dhe dokumentet e tjera. Berberi i parat që kishte përfituar nga tenderat i investonte në pasurit të paluajtshme, por jo në emrin e ti të gjitha aparat e fituara dhe zhvatura nga shteti shqiptar, a i investon të te ish kompania e ti, Dam Shpk. Kjo kompani në zotërim indirekt të berberit ka përfituar të ardhura në përmjet transakcioneve nga shëqëria e shtetasit Valter Begaj në grup Shpk. Me vlerën 223.480.476 lek me të vëshë. Përveç kësaj, kjo kompani ka paguar edhe për pushime luksoze të berberit në resortet më të shtrejnëta në Turqi, Gjetë kontrolit në bënesën e tishë gjetur një fatur nga lugaria bënkare e shëqëris dam shëpëkë në një bank të nivellit të dytë me vlerën 5.000 euro, Kjo kompani ka paguar pushime të reviz berberit, bashkëshortes dhe dy fëmive të ty të mitur për 10 dit, dit në hotelin Regium Karja Golf and Spa Resort në Belek, Antalya, Turqi, me dhomë luxury të bashku me ushqimin luxury all inclusive. Paketa turistike për kreun e arëshës, servis berberit dhe familjen e ti ka përfshirë dhëtimin ma avion nga Tirana në Antalya që si pas këqyries Rezulton se nisja është bërë me datë 12 gusht 2020 dhe këthime me datë 22 gusht 2020.